Nga zhvillimet e Komisionit Hetimor Teams, duket se Ministri Brendshëm Taulant Balla nuk ka qenë prezent në këtë mbledhje të Komisionit, me arsye timin se në fakt një deklaratë e tillë do të vinte më njëherë mbasi ky Komision të vendoste dyert e mbyllura për gjithë atë që do të ndodhë, për arsye se gjatë komunikimit të tij mund të kishte edhe nxjerrje të sekretit shtetëror. Do të vijojmë te. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka deklaruar se janë gati për zgjedhje, mirë po sipas tij opozita duhet të bëhet gati. Opozita duhet të bëhet gati, ne jemi gjithmonë gati, përndryshe nëse janë rehat, shkon edhe mandati, tha kryeministri i Kosovës Albin Kurti. Kujtojmë se ai ka takuar kryetarin e PDK-s Memli Krasniqi, me cilin ka diskutuar edhe mundësinë për zgjedhjet parakoshme. Gjithashtu mësohet se Kurti ka takuar edhe Mimoza Kusari Lila nga Alternativa dhe Donika Gërvallën nga Iniciativa Guxo, por është refuzuar nga LDK-ja dhe AK. Kurti po kërkon që në zgjedhjet shkohet duke shpërbërë kuvendin, me cilët janë dakord në parim edhe PDK, por LDK dhe AK po kërkojnë që së pari Kurti të jap dorëheqjen dhe pastaj të shpërbëhet edhe kuvendi.